Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahun Azza wa Jall e falenderojmë me falenderim të plot siç e meriton ai. Përshëndetjet nga zemra pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ja dërgojmë njerëzit më të mirë dhe më të dashur të Allahut Azza wa Jall, si dhe muslimanët që ecën pas rrugës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam sa janë gjatë në këtë botë. Po vazhdojmë inshallah në temën që kemi mbet, e që është pjesa e 4 të këtyre dersave, në lidhje me temën e cila flet për duat që thuhen para selamit dhe pas salavateve. Autori këtu i ka cek gjithse 11 dua si që kemi treguar, dhe që të gjitha janë të saktësuara në hadithe të vërteta nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ose nga fjalët e tij, ose nga pëlqimi dhe aprovimi i tij. Dhe siç kemi thënë, këto forma të duave që kanë ardhur në një vend më shumë se një formë, nëse ka mundësi mu mbledh më shumë se një dua për këtyre, blidhen dhe thuhen së bashku. Nëse nuk ka mundësi, atëherë bëhet përzgjedhja mes tyre dhe lëshmëria, në mënyrë që robi ta ndjen sa më shumë lutjen kur i drejtohet Allahut Azza wa Jall, ta ndjen me veten e tij, dhe s'ka dyshim se kur e sjell një lutje të re, atëherë zemra e tij është më prezente se sa kur e thot një lutje për të cilën ju ka mësuar gjuha me thonë. Për këtë arsye edhe ka ardhur kjo llojshmëria e lutjeve, duave në shumë prej adhurimeve tona. Për shkak se nganjëherë edhe adhurimi ka mundësi më shndru në një formë të adetit, në një formë të zakonit, dhe gjuha e thot atë që zemra nuk e mendon. Pra vetëm thuhet me gjuhë dhe kalon, dhe ndoshta në fund me pyet njëri veten çka ka thonë, ndoshta nuk i kujtohet. Dhe për këtë arsye kanë ardhur këto forma ndryshme të duave, për të cilat kur i përdor njeriu sa më shumë, e ndjen një freski në lutjen e tij drejtuar Allahut Azza wa Jall. Andaj deri tash me sa më kujtohet mu, asnjë temë e mbrojtjes muslimanit nuk ka pas dua më shumë se sa kjo, domthonë deri te këtë tema ku jemi tash, e më vonë do të shohim inshallah. Andaj të mundohemi që këtë dua t'i përsërisim në namazin ton, edhe të i përzgjedhim her atë her kët, aq sa kemi mundësi, e të bashkojmë mes tyre edhe ashtu nëse ka mundësi, sidomos nëse falim namaz nafile, namazin e natës ose namazin sunet, ose nëse falim namazin e taravive, e që Ramazani është afër, dhe lutem Allahun Azza wa Jall na mundsoj që ta nxojmë atë dhe ta lutim Allahun në atë muaj, që në atë formë që Allahu t'jetë i kënaqur me neve dhe të na falë mëkatet tona. Tash na kanë mbetur edhe 3 dua, domthonë deri tash kemi shpjeguar 8 dua, tash na kanë mbetur edhe 3. Për këtyre 3-ve e para është duaja që thot Allahumma inni as'aluka ya Allah bi annaka al-wahid al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad an taghfir li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Kjo dua është treguar, është thënë nga një sahabi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Njëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka hyrë në xhami, dhe me të ka qenë Enes ibn Maliku radhiyallahu anhu, dhe ka dëgjuar këtë person para se me dhonë një prej sahabive, i cili nuk cekët me emër në hadith, para se me dhonë selam, e ka thënë këtë dua. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë pasi që ka dëgju këtë, duke thënë këtë dua, ka thënë 3 herë Allahu Azza wa Jall ja ka fal ati, Allahu Azza wa Jall ja ka fal ati, Allahu Azza wa Jall ja ka fal ati. Kjo dua praporësisht është sikur ato dua të cilët i
kemi lexuar deri tash dhe I kemi shpjeguar, por po ndalemi pak në disa prej fjalëve të kësaj duaje. E para, shprehja Allahumma inni es'aluke ya Allah. Kjo formë deri tash me sa më kujtohet mu nuk na ka ardhur në dua. Deri tash sa më kujtohet nuk na ka ardhur në dua, e që është kërkesë pak më e veçantë se sa ajo që jemi mësuar. Allahumma inni es'aluke an taghfir li dhunubi, Allahumma inni es'aluke al-khayra, Allahumma inni es'aluke sharra. Kështu me radhë. Këtu bëhet o Zot, unë ty të kërkoj o Allah. Unë ty të kërkoj o Allah. Dietarët thonë se pasi që ti kërkohet Allahut Azza wa Jall diçka, dhe pas kësaj I drejtohesh Allahut me emrin e Tij që nuk e ignoron askush prej krijesave, ose nuk e ignoron askush në mënyrë të veçantë prej njerëzve. Atëherë, sikur që ti po e ripërtrin sinqeritetin tonë këtë dua që po e thu. Se na kur po thojmë o Zot, Allahumme, o Zot, po të lutem me ty, o Allah. Kjo normalisht nuk ka nevojë me ardh. Pse? Sepse na po thojmë, na po të lutem me ty, o Zot, na po të lutem me ty për këtë punë. Kurse kur e thu o Allah, është vetëm një lloj përforcimi hala më I madh, se edhe lutja që jetu e bo është vetëm për hir të Allahut Azza wa Jall. Kjo thonë dietarët dohet me t'i kujtu dy çështje. E para ajo që neve na shkon më njëherë, e që është sinqeriteti në lutje. Domethënë, kur e lutim Allahun Azza wa Jall, mos me lut për arsye se na ka dëgju filani ose na ka pa filani, po me lut për shkak se ai meriton me lut. Dhe e dyta, kur ta lutim Allahun Azza wa Jall, për shkak të sinqeritetit që e kemi dhe kësaj beslidhje me Allahun Azza wa Jall, nuk ngutemi duke thënë se Allahu nuk ma ka pranuar duan. Nuk ngutemi duke thënë se Allahu nuk ma ka pranuar duan, për shkak se ndoshta ta ka pranuar dhe ti nuk e din. Për shkak se ndoshta ta ka pranuar duke të larguar prej gjërave që ty të bëjnë dëm dhe ti nuk e vren, nuk e din. Sepse robi çysh do me qenë është I mangët dhe nuk e din atë që është para ti, para syve ti. Për këtë arsye I lutet Allahut Azza wa Jall, I drejtohet atij prapë me emrin e Tij të përvetshëm, emrin e Tij të madh, emrin e Tij I cili nuk ka nevojë për kufizim. Domthonë Allah normalisht, emri Allah që është përmend këtu, me zbërthy rrjedh për fjalës El Ilah. Dhe El Ilah në gjuhë shqipe domethënë ai që adhurohet. Ai që adhurohet. Dhe ky emër I përvetshëm I Allahut Azza wa Jall në vetveten e Tij e përmban adhurimin. Pra Allah I adhuruari. Kështu është përkthimi bukfal dhe më I miri I emrit të Allahut Allah. I adhuruari. Dhe jo Zot. Zot është Ar-Rabb. Zot është arabisht Ar-Rabb. Kurse Allah I adhuruari. Dhe është interesant se Allahu e ka përmend këtë emër të përvetshëm për veten e Tij, kështu në këtë formë, duke aludu në adhurim. Për ta ngjallë ndjenjën të secili prej neve se nuk ka mundësi Zoti me qenë Zot nëse ti nuk e adhuron atë. Për ty si person. Pavarësisht që I thua pa Zotin s'ka ku me shku. Pavarësisht që nuk ka Zot tjetër përveç Allahut. Nëse nuk ka Zot tjetër që adhuron ti përveç Allahut, që kjo është ai Zoti. Për këtë arsye emri Allah, edhe pse e ka këtë kuptim, në esencë nuk përkufizohet. Domthonë në esencë nuk ka nevojë kërkojna më shpjegu çka do të thonë fjala Allah. Për këtë arsye thuhet për dietarin e madh të arabishës e Sibawayh, thuhet se kur ka ardhur ky emër, edhe pse ka qenë gjuhëtar I madh dhe I ka ditë rrënjët e secilës fjalë prej ka rrjedh, kur ka ardhur ky emër ka thonë Allahi është më I njohur se sa unë më njoftu krijesat me ta. Allahi është më I njohur, kur ka të shkruajmë Allah. Ka thonë ky emër është më I njohur se sa unë më njoftu njerëzit me Allah. Unë jam I vogël për më njoftu dikan me Allah. Se është më I njohur te ta. Bile thuhet se e kanë pa ëndër pasi që ka vdek disa prej dietarëve shokëve të tij dhe e kanë pyetën çfarë ka vepruar Allahu me ty.
ka thonën nëndër domon që kanë po këtë njerëz të mirë, ka thonë që mi ka falë gjënohet për shkak se nuk kom pranu me e përkufizu emrin e tij më të madh. Për shtë arsye. Për shkak se që thot dietari, që thot poeti. A ka diçka në këtë dynja që nuk aludon se Allahu është i vetëm që meriton adhurim? A ka diçka në këtë dynja që nuk aludon se Allahu është i vetëm që meriton adhurim? Atëherë nëse çdo gjë aludon për të Allahu, për të adhurimin ndaj tij, atëherë pse unë më kallëzu kush është Allahu? Pse unë më tregu çfarë kuptimi ka fjala Allah? Për këtë arsye në këtë hadith në mënyrë speciale është përmend ky emër që më përkujtu atë që bën dua edhe një herë me sinqeritetin ndaj Allahut Azza wa Jall. Thot ja Allah bi annaka al-wahidul ahad as-samad. As-samad është një prej emrave të bukur të Allahut Azza wa Jall, e që dietarët kanë treguar, kanë sqaruar shumë rreth këtij emri. Për shkak se është një prej emrave madhor të Allahut Azza wa Jall dhe në fund këtyre haditheve, këtyre duave, 3 duave, në fund do të flas pak lidhje edhe me këtë emrin Es-Samad, pasi që të përfundojmë këtë dua në lidhje me një temë që do ta flas para juve. Pra Es-Samad ka disa kuptime. Dy kuptimet më të mëdha që janë transmetuar edhe prej sahabëve, prej Ibn Abbasit dhe prej disa dietarëve tjerë, është se Es-Samad është ai i cili është i plot, i kompletuar në çdo gjë. Dhe kjo është vetëm Allahu Azza wa Jall, i përsosur. Në gjykimin e tij i përsosur. Në krijimin e tij që ka kriju, i përsosur. Në drejtsinë e tij dhe në çdo gjë tjetër. Ky është Es-Samad. Dhe ky është një prej madhërimeve të mëdha që i bëhet Allahut përmes këtij emri të madh. Dhe kuptimi i dytë që i vjen robit shumë është se Es-Samad, që thot Ibn Abbas radhiyallahu anhu, thot është ai për të cilin kanë nevojë gjitha krijesat. Edhe rëndësisht me përkthy fjalën Es-Samad arabisht është kur dikush qëndron para një diçkaje. Kur dikush qëndron para një diçkaje, i thojmë na arabisht, i thojmë Samada yasmudu. Samada ka qëndru, është bëu i fortë. Nuk është dorzu me një fjalë. E tash çish kuptohet këtë emri Samad, dietar kanë thonë prej aspektit gjuhësor kuptohet se Allahu Azza wa Jall është i palevizshëm. Jo në qenien e tij, është i palevizshëm në qëndrimet e tij. Nuk mundet askush më ndryshu qëndrimet e Allahut Azza wa Jall prej krijesave, kurse gjitha krijesat kanë nevojë më drejtu ka ai. Gjitha krijesat kanë nevojë më drejtu ka ai. Dhe kjo këtë jep kuptimi i këtij emri Es-Samad. Për këtë arsye këtë krijesat që janë në dynjat drejtohen ka Allahu në forma të ndryshme. Këtë çka. Madje edhe krijesat që neve na duket që nuk lëvizin. Allahu thot për kodrën, për qejt, iti atoan au karha. Hajdeni, drejtoni, dorëzoni te unë me vetë dëshirë apo me imponim. Kryesore se kiqare po u drejtu te Allahu Azza wa Jall. Edhe krijesat tjera gjitha. Për këtë arsye edhe njerëzit, cilët pretendojnë se janë pavarur prej Allahut, në momentin që i godet diçka e madhe, nuk e ka çare pa u drejtu dika. Qoftë me kry, qoftë me dorë, qoftë, domthon, nuk ka mundësi me netën indiferent ndaj asaj që ndodh. Pse? Po shkak se nuk ka mundësi me përqendruar vend. Me përqendruar vetëm Es-Samad. Vetëm Allahu Azza wa Jall. Domthon vetëm Allahu nuk ka nevojë për krijesa. Kurse gjitha krijesat kanë nevojë më drejtu te Allahu. Andaj nëse i ndodh dikujt, nëse është ateisti më i madh, nëse i ndodh ndaj bela, ndaj problem, ndaj diçka, nuk ka mundësi me ne çështë normal. Çështë kontunë. S'ka mundësi. Nuk e ka çare pa pas reagime. Qoftë vetveten e vet, ndoshta edhe i çon dur përpjet. Dhe kjo është parë, domthon gjatë historisë ka përmend dietar por ateistat një orë që në momentet e fundit, ndoshta edhe çat moment s'ka besuar në Allahun me gojë tina. Po nuk ka mund me kontrollu veten e vet. Nuk ka mund me kontrollu veten e vet, ka thonë çka më bë, kam janë bajt. Po shkak se nuk i ka çare pa u drejtuar dikun, pa u orientuar dikun. Kurse Allahu Azza wa Jall është Es-Samad, tek ai drejtohen gjitha krijesat. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ai që nuk ka lind dhe nuk lind askënd. Nuk ka lindër vet dhe nuk lind askënd. Dhe kjo vazhdimisht cekat në për hadithe. Madje dini që 1/3 e Kuranit e sura
el-Ikhlas, e cila e përmban këta. E që është shumë themelore në fenë tonë. Me largu prej Allahu çdo mundësi që ai me pas fëmijë, ose me pas grua, ose me pasën pasas, siç pretendojnë shumë prej feve. Dhe kjo është pjesë esenciale e besimit tonë. Andaj dhe do të me promovu të njerëzit me tregu se Allahu Azza wa Jall është i vetmi, unik. Dhe nuk paramendohet që Allahu me qenë Zot dhe me pas fëmijë e me qenë njëjtë sikur krijesat. Walam yakun lahu kufuwan ahad, këtu dietarët e tefsiri i surës El-Ikhlas dhe këtu thonë që kjo kufuan e para ose është për qëllim, nuk ka përngjasim me Allahun asgjë, as në pushtetin e tij, as në ligjin e tij, as në qenin e tij, kur gjas ka përngjasim me Allahun. Por çdo gjë është unik, çdo gjë është ndryshe nga krijesat e tij, dhe e dyta nuk ka grua. E dyta i përmban që kjo emri kufuan, nuk ka grua Allahu Azza wa Jall. Domthonë nuk është i martuar për shkak se nuk ka nevojë për martesë dhe nuk ka nevojë për fëmijë. Pasi që e madhron muslimani me këtë formë të madhe, Allahu Azza wa Jall, vjen kërkesa e tij. An taghfir li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. O Zot, me këto cilësi, me këto emra të bukur, i vetmi, i pashoq, që nuk e lind askënd, i cili i vetmi meriton të adhurohet, mi fal gjitha gjënohet mu, për shkak se ti je ai që i fal mëkatet dhe ti je ai që je i mëshirshëm. E kemi përmend disa prej rasteve gjatë sqarimit këtij libri. Edhe këtu ka ardhur në kjo formë që duhet me përmend. Domthon ka thonë o Zot, mi fal mu mëkatet për shkak se ti je El-Ghafur, emri i Allahut El-Ghafur dhe Er-Rahim, që i fal mëkatet dhe që i mëshiron robërit. Dhe të mundohemi çdo herë në duat tona t'i lidhmi kërkesat tona, formën e duas me emrat e Allahut në fund. Këta ka moment çdo herë dietarët. Dhe kjo është një prej edebeve duas. Nëse dëshiron me të plotësu duaja më shumë, lidhe kërkesën tënde, formën e duas me një prej emrave të Allahut që i përshtatet kësaj kërkese. Po këtë arsye dietarët thonë prej edukatës të keqe me Allahun është me thonën o Zot, mi fal gjënohet, më mëshiro se ti dënon shumë, se ti je dënues i ashpër. Jo. Nuk thuhet kështu. Nuk është edukat, është edukat që në raport me duan tonë dhe me format e duas që i bën ti, mi përmend edhe emrat e Allahut. Se kjo është shej, inshallah se Allahu Azza wa Jall ti pranon duat. Kjo është duaja e parë. Duaja e dytë është Allahumma inni es'aluka bi anna laka al-hamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak al-mannan ya badi' as-samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni es'aluka al-jannah wa a'udhu bika min an-nar. Po ashtu edhe këtë hadith e ka dëgju pejgamberi sallallahu alajhi wasallam duke e thënë një prej shokëve të tij. Dhe pasi që e ka dëgju e ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në këtë hadith një fjalë të madhe, pasi që e ka dëgju këtë hadith, ka thënë ky person ka lut Allahun azza wa jall me emrin e tij të madh, që nëse lutet me të përgjigjet, që nëse kërkohet me të jep, dhe nëse lutet me të përgjigjet. Që nëse kërkohet me të jep dhe nëse lutet me të përgjigjet. Cili është ky emri i madh i Allahut azza wa jall këtu në këtë hadith? Kjo është tema që do ta flasim inshallah në fund. Kurse fillimi i hadithit është i parafort me atë që dëgjum deri tash. Përveç emrit të Allahut El-Mannan. Edhe kjo është një prej emrave të bukur të Allahut azza wa jall, i cili përmban në vete kuptimin e bamirësisë absolute. El-Mannan është bamirësia absolute që e ka prek çdo gjë që ekziston nga krijesat e Allahut azza wa jall. Dhe forma superlative e emrit El-Mannan tregon se bamirësia e tij është e panumërt, e pa kufi. Domthon El-Man edhe El-Mannan me tashdid. Kështu El-Mannan tregon se ka bamirësi sa që nuk shteret. Dhe këta e vren robi në vetveten e tij pa pas nevojë mi kshir krijesat e Allahut azza wa jall që i ka krijuar. Për këtë arsye, një prej emrave të bukur të Allahut azza wa jall përmes tij që robi e shpreh sa Allahu i ka dhënë të mira është El-Mannan. Pastaj thotë ya badi as-samawati wal ard. O ti që i ke shpik qiejt dhe tokën. Bedi, që ke shprehja që përdoret shpesh në për ajete, në për hadithe, bedi është me shpik diçka pa pas shembull paraprak. Pa pas shembull paraprak.
Çto më bid'a, bidati. Bidati është pa pas shembull para prak, pa ekzistu. E ke qit për herë të parë. Kështu i ka shpik Allahu Azza wa Jall kreta që e shohim për krijesave. Prej hiçit i ka sjell pa pas nevojë me marr shembull dhe me marr mostër për dikujt tjetër. Ja bedi as-samawati wal ard, ya dhal jalali wal ikram. Këto dy fjalë që i themi ne shpesh në për hadithe, në për dua, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram. Sheikhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah i sjell për çdo të fjalën që janë bashku bashk el jalal wal ikram, thot ky ose është për qëllim se o ti, o Allah, që meriton të madhrohesh dhe që meriton të nderohesh, ose është për qëllim çka dua, ose e dyta, o Allah, që e madhron veten dhe i nderon krijesat që të respektojnë ty. Çka e treta? E dyta, dhe e treta, o Zot, ti që e madhron veten dhe e nderon veten. Thot Ibn Taymiyah rahimahullah, më afërta është kjo e para. Kurse ajo që neve na pëlqen më shumë ti është e dyta. Që o Zot, që e nderon, e madhron veten dhe i nderon krijesat. Cilë krijesa? Ata që të madhrojnë ty, ata që të adhurojnë ty. I nderon këtë dynjë dhe në ahiret. Edhe shko dyshim se më të nderumi te Allahu Azza wa Jall janë ata që më shumë t'i rrinë kufive ti. Por Ibn Taymiyah e ka zgjedhur të parën. Dhe unë, kjo është mendimi jam personal, nuk e kam lexuar dikon. Unë mendoj se Ibn Taymiyah e ka zgjedhur çet komentimin e parë për shkak se te Ibn Taymiyah Allahu ka qenë ndryshe se te na. Te Ibn Taymiyah Allahu ka qenë ndryshe se sa, ose po tham se sa atë që e pash që e mendova unë. Sepse unë kur e lexova këto mendime të dietarëve, thash çike po vërtet ka pak me neve. Pse tu pas shef edhe unë kur e them këtë dua me marrit diçka prej anës Allahut. Me marrit nderimi i tij që po mundora me në rrugën e tij. Mirë po Ibn Taymiyah ka pas tjetër çase me Allah. Tjetër çase me Allah. Po këtë arsye ai për shkak madhërimit të madh që ja ka bëu Zotit, mendoj që e ka kuptuar shumë thellë që Allahu meriton madhërimin, e meriton nderimin dhe s'ka nevojë krijesat me mendu për veten e vet më shumë se kaq. Sepse nëse ti e madhron krijuesin, as shumë sa që e meriton ai, a ka mundsi krijuesi me zgjënjë ty? A ka mundsi Allahu Azza wa Jalla me zgjënjë? S'ka mundsi. Për këtë arsye nuk njifot pe gjeneratës më vonshme. Pe gjeneratës më vonshme, jo pe dietarëve të parë, se ato janë shembuj të papërsëritshëm. Po pe gjeneratës më vonshme, pak ka dietar të arritshëm me dije të mëdha dhe me ibadet të madh sikur Ibn Taymiyah dhe Ibn Qayyim rahimahullah. Sa që thuhet për Ibn Qayyim rahimahullah taala, thuhet që çaq shumë ka qenë i lidhur me dua, me adhkare dhe me namaz, sa që kur ka hit namaz, edhe nëse u kon të falën na sunet ose nafile, ndoshta i kalon punë të keq edhe ka pas probleme me dorë namazit. Do se kalon punë të veta keq, edhe pse ka qenë dietar i madh. Domethënë, pse po përmend këtë dietar i madh? Se më kon vetëm ibadetxhi. Më mor vetëm me adhurim. Kuptohet pak. S'ka të punë, ban adhurim çto. Jo, përkundrazi. Këto janë konun dietar tamam me plot kuptimin e fjalës. Qoftë në aspektin e dijes, qoftë në aspektin e davetit, qoftë në aspektin e shkrimit librave, qoftë në aspektin e dobis ndaj njerëzve, dobi dynjo, sociale, qoftë në aspektin e ndomjes problemet me njerëzve, qoftë në aspektin e gjykatës, çka dush. Mirë po, për shkak lidhjes tonë, domthon, çështjet ndryshe që kanë pas me Allahun Azza wa Jall, thuhet për Ibn Qayyim rahimahullah që nganjëherë kanë prit njerëz e kanë fol sunetin, e kanë prit derisa i ka fol 2 rekate sunet. Dhe jo që ka pasën për qëllim mi anashkalu ato, ose me e zgjat çështën, jo, mi po ka pas problem me dalë për namaz. Dhe kështu thotë edhe Ibn Qayyim vetë për Ibn Taymiyah rahimahullah, edhe pse njerëzit ato e kërkonin, thotë ai çdo herë mas mëngjesit thotë, rrinte aq shumë bante dua, mas namazit sabahit deri në gjysmën e ditës. Thotë derisa një herë i thash që çish po vepron kështu, kurse ti po e din, me një fjalë po e din gjendjen dhe nevojën e njerëzve për dijen tënde. Thotë kjo është për mua sikur ushqimi i mëngjesit.
Nëse nuk e ha që të ushqim, trupi jam nuk ka më forcë me vazhdu tutje. Për këtë arsye dietar thonë një prej formave, dhe këta e kena përmendur, ka fillimi i dersave. Një prej formave që Allahu ta shton forcën janë dhikret, adhkaret. Kjo s'ka dyshim. Edhe forcën trup, mos më dorzu. Mos më lodh, çish nifot po thon për dietarët, tash na të fol për Ibn Taymin. Çish nifot që nuk është lodh hiç. Është një prej formave që të duat të shumta, që ky dhikri i shumë, i cili ja ka forcuar shpirtin në atë formë deri në atë mos saqë nuk i kanë bë pengesë edhe problemet më të mëdha gjatë rrugës. Andaj Ibn Taymi e zgjidh që ja dhal Xhelali wal Ikram e ka kuptimin se o Zot ti meriton të madhrohesh dhe ti meriton të nderohesh. Kurse Ibn Kaimi rahimahullah e sjell një sharim tjetër rreth kësaj doje dhe ky sharim është i pranueshëm dhe i rëndësishëm. Thot ja dhal Xhelal el Xhelal do të thonë ghajet e dhull. El Xhelal do të thonë nënshtrimi i robit ndaj Allahut në shtrim plot. Që kjo është El Xhelal. Kurse El Ikram do të thonë ghajet el hub. Dashuria më kulminante e robit ndaj Allahut. Dhe pastaj kur të bëhen këto dyja, ghajet e dhull, ma ghajet el hub, që kjo është koka i ibadetit. Shtot Ibn Kaimi rahimahullah. Kur të bëhet nështrimi kulminant, me dashurinë kulminante ndaj Allahut azza wa jall, arrihet adhurimi kulminant. Dhe kjo është besimi i ehli sunnetit. E adhurojnë Allahun azza wa jall për shkak madhërisë tij që ka, dhe frikës që kanë ndaj madhërisë së Allahut azza wa jall, dhe adhurojnë atë për shkak dashurisë të madhe që kanë ndaj Allahut. Për shkak dashurisë kulminante që kanë ndaj Allahut dhe nuk i japin përparësi kësaj dashurie ndaj askujt tjetër. Për këtë arsye e kum treguar edhe më herët pse pejgamberi sa më ka thonë hadith që unë nuk kum pas Khalil, dost, dashur shumë. Nuk kum pas Khalil. Pse s'ka pas Khalil pejgamberi sa më kujtoi dikon? Ka pas Allah. Po se i Khalil do më thonë dashuri speciale ndaj dikujt, dashuri e veçantë. E pejgamberi sa thonë nuk kum pas Khalil, me pas Khalil e kisha pas Abu Bekrin. Mi po s'kum pas Khalil për shkak se në zemrën e pejgamberit nuk ka pas mundësi me pas dashuri speciale përveç se ndaj Allahut azza wa jall. Nuk ka mujt mi ambulu dikush zemrën e pejgamberit në çat formë saqë mi aprish atë dashurinë që e ka mbuluar dashuria ndaj Allahut azza wa jall. Për këtë arsye ai i cili e arrin nështrimin e plotë ndaj Allahut me dashurinë e madhe ndaj Allahut, që ky e ka arrit adhurimin më të madh. Kurse grupacionet e ndryshme të muslimanëve ose nuk i arrin asnjërin, ose e arrin frikën e madhe ndaj Allahut, që janë xhavarisht, dhe pastaj kanë shkaktuar probleme vetes vet në mënyrë të vazhdueshme, ose e arrin dashurinë e madhe dhe e lojnë frikën sikur që janë sufit. Dhe mendojnë që tani çka dush me bëu Allahu nuk dënon se ti jetu e dash ata. Për këtë arsye e kanë devijuar rrugën e adhurimit. Pastaj thot ja Xhelali wal Ikram ya hayy ya qayyum inni as'aluka al-janna wa a'udhu bika min an-nar. Ya hayy i gjall, i cili nuk vdes, ya qayyum, al-qayyum është ai i cili e mban vetveten, siç është Allahu azza wa jall, për Allahun të fol emri i Allahut dhe e mban vetveten dhe i mban të tjerët. Ktu thot inni as'aluka al-janna wa a'udhu bika min an-nar. Dhe maharat ka prap kërkesë. An taghfir li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Dietarët kur i sjellin këto hadithe thonë këto i mbo bashk, ose këto janë dy çështje. E para, kërkesa dhe kërkesa që ja bëjmë Allahut azza wa jall, dhe e dyta ose lutja që ja bëjmë Allahut azza wa jall, e që Allahu ta jep, dhe e dyta është duaja e që Allahu ta pranon. Këto janë dy forma. Domethënë na ose e lutmi Allahun me na sill diçka, me na dhon diçka për të mira me kësaj dënjoje, kjo është lutje. Kjo është kërkesë. Allahu ka mundësi ta jep, ka mundësi ta jep. Ose bëjmë dua. E çka është përshëndim duaja në këtë rast? Bëjmë dua për çështjet të ahiretit. Bëjmë dua për ata e cila nuk përfundon kurrë. Nëse Allahu azza wa jall ti përgjigjet duas tënde, nëse Allahu ti përgjigjet duas tënde, kjo është shej se Allahu ti me Allahun i ke punë mirë. Kurse nëse Allahu i përgjigjet kërkesës tënde,
nuk ka garanci se ti me Allahun i ki punë mirë. Nuk ka garanci se ti me Allahun i ki punë mirë. Për shkak se Allahu ka mundësi dikujt i përgjigjet edhe nuk e don. Për shkak? Për shkak se është i lyp diçka nga kjo botë dhe kjo dynjë nuk ka vlerë te Allahu. E merr ai që e meriton dhe ai që s'e meriton. Për këtë arsye thotë Ibn Qayyim rahimahullahu law sawat ad-dunya janaha ba'udatin lam yaski Allahu fiha dhal kufrani ولكنها أحقر عنده من ذا الجناح القاصر الطيراني. Sikur me pas peshute Allahu këtë dynjë, sa një krah i mushkojës, Allahu s'kish mi dhon me pi ati që e mohon. Por kjo dynjë te Allahu është më e nënçmuar se çikaç. Dhe më e nënçmuar sa ky krah i mushkojës, ky krah i vogël i mushkojës. Domthon përderisa ti mundesh me qit në aspektin praktik. Përderisa te ti një gjë ka vlerë, edhe pe merr pe shfrytëzon çata shaka vlerë dikush pe njerëz që ti nuk i ke punë mirë me ta, ai të shon ty, ai fol keq për ty. Ti a lën ata me prek? Se lën thotë ky edhe po më shon edhe pe merr kitem. Mirë, nëse dikush shon edhe ta merr bërllogin para derës. Ai thotë diçka? Thotë jo more, mirë ashtu vepru. Po të shon, po ani mirë është. Se sa shton vyte kur gjë. Qështu është dënjoja në karshi në sytë dëmonë të Allah azogjen, peshojnë në Allah azogjen. Po këtë asyje, ka mësi kërkesën mi adhon dikune, dhe kjo është problem të shqiptarë, si dhe më të shqiptarët musliman, që janë jashtë regullave të fejës. Nëse dikojna, Allah i ka dhon për dënjosët, po o hoqë, po mos me dorës Allah i sa kishë dhon gjithë këtë pasuni. U mashtru me dënjo, edhe dënjon e ka përzi dhe ka bo peshoj të aheritit. Jo aheritin peshoj dënjos. Dënjon peshoj të aherit, por mes dënjosët pashën, kush është i mirë në ahiret, edhe kush është i mirë në ahiret. Pse? Për shkak ignorancës. Kurse në realitet është se Allahu ka mundësi jep dikujt edhe pse nuk e don. Kurse në këto hadithe ju mbok të dyja bashkë. Ju mbok të dyja bashkë. Edhe kërkesa që ja bën robi Allahut azza wa xal, po të njëjtën kohë edhe duaja që robi ja bën Allahut azza wa xal. E që kjo është forma më e madhe. Nëse Allahu të përgjigjen të dyja, atë të ka përgjit edhe në çështjet e dynjos, edhe në çështjet e ahiretit. Është duaja e fundit, cila është gati e njëjtë me këtë, Allahumma inni es'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa ant al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ajo që desha me kallëzu para se me përfundu dersën është ky hadithi që thash fillim, ose hadithin e dytë që thash, kur ka dëgjuar pejgamberi sa mat sahabiun duke u lut, ka thonë është lut me emrin Allahut të madh, me cilin nëse lutet, nëse kërkon i jepet kërkesa, dhe nëse lutet i përgjigjet. Këtu është ajo çështja që dietarët kanë bërë diskutim, cili është emri i madh i Allahut azza wa jall. Disa janë bazuar çet hadith që tu al-ahadu as-samad kanë thonë. Al-ahadu as-samad. Për shkak se që ky është përmend këtu këtë hadith dhe këtë fjalë ka thonë pejgamberi sa. Disa kanë thonë këtë hadithin tjetër ya hayyu ya qayyum. O ti i gjallë dhe o ti i cili e mban çdo gjë me fuqinë tënde. Kurse disa prej dietarëve tjerë kanë thonë atë që thash fillim. Emri më i madh i Allahut është emri Allah. Ky është emri kryesor i Allahut. Andaj nuk ka rëndësi cili për emrave të Allahut është më i madh. Po më rëndësia është se në gjithë të tre emra që ai përmenda unë. Edhe emri Allah, i cili lidhet me sillën e emrin tjetër. Emri Allah lidhet me sillën e emrit tjetër. Po edhe këto emra që i lexova, al-ahad as-samad, ose al-hayy al-qayyum, al-hayy al-qayyum, ose al-hayy ose al-hayy ose hayyun qayyum, ya hayyu ya qayyum. Ya hayyu ya qayyum, ose al-ahad as-samad. Të dyja këto janë përmend hadith, edhe emri Allah është në lidhër me gjitha emrat tjerë të Allahut. Këtë arsye Allah thotë huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu apet, khaliqul Allah apet. Domoni ka përmend emrin Allah, pastaj ka përmend këtë emra të tjerë. Emrin Allah, pastaj këtë emra të tjerë. Për këtë arsye disa pediatrë thonë nëse mediton Kur'anin e shef se emri Allah është esenca, baza, që gjitha emrat kthehen te ai. Megjithatë edhe çdo dy emra që janë përmendur në hadith, edhe këto janë prej dy emrave shumë madhështor të Allahut azza wa jall. Andaj edhe ka ardhur ky përgzim prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që kush i përmend këto dy emra, është shpresë se duaja e tij përgjigjet. Është edhe një dua tjetër
e cila do të vi më vonë inshallah, edhe aty përmendet një emër interesant i Allahut azza wa jall, El-Azimul Halim. El-Azimul Halim. El-Halim në vetvete e ka një kuptim shumë bukur, e që është ajo farë butësia që Allahu përmes të emri e shpreh ndaj krijesave të tij. Ka pediatarëve edhe bashkëkohor që thonë nuk ju mlut me këtë dua, në ndonjë dua për duave të mia, vetë se Allahu e ka lëshu butësinë e tij ndaj meje dhe më ka largu brengën. Më ka largu sprovën që e kam pas mbi vete. Andaj, në bazë këtyre sqarimeve të këtyre duave, konkludojmë se emri më i madh i Allahut është emri Allah, El-Ahad as-Samad, edhe El-Hayyul Qayyum. Çto janë emra më shumti që vërtetojnë ose që argumentojnë për to argumente të ndryshme. Pastaj gjitha emrat tjerë të Allahut azza wa jall, me të cilat robi sa më shumë që lutet, aq më shumë do të jetë afër tij. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد